qëtari me lut me motra dhe vëzre të mi, gjithë përfundojmë të ushty se nuk mundem me vendosë qka me lut. Atë herë në ingritim duart lartë dhe votojmë. Mami thëtë se kjo quhet demokraci. Susana ka thonë se të gjithë fëmijët janë të barabartë. Vajzat, djemët, më të vegjel, më të mdhenjë, dhe se krejt duhet me pytë dhe me fulë kur nuk pajtohemi ose s'na pëlqen diçka. Ja sëm fan Barcelone. Moj prijatel Gerti voli Real Madrid. Čak i kada Real Madrid pobjedi Barcelonu, nisam srećen. Ali čestitam Gertiju. Trener nam je rekao kako u futbolu moramo da poštujemo jedan drugoga i da prihvatimo poraz. Ovo je demokratija. Shemboj të demokracis mund të gjende në jetën tun të përdiqme. Ato na bën jetën më të mirë dhe na ndihmojnë të jetojmë në harmoni me njëri tjetrin. Gëzuar ditën ndërkombëtare të demokracisë.